Zoti ynë Jezu Krisht e dinte shumë mirë këtë tendencë tonën për të harruar. Dhe kjo është arsyeja pse ai themeloi darkën e Zotit si një mënyrë për të mos harruar atë çmim të jashtëzakonshëm që ai pagoi për shpëtimin tuaj dhe shpëtimin tim, për të mos harruar aktin e tij të hirshëm të dhënies së vetvetes që ne të mund të jemi të falur. Mos harroni Pashkën. Mos harroni kalimin e detit të kuq. Mos harroni kalimin e lumit Jordan. Mos harroni, mos harroni, mos harroni. Kjo është tema e shkrimeve. Mos harroni besnikërinë e Perëndisë në të kaluarën në jetën tuaj. Mos harroni hirin që Perëndia ka derdhur në të shkuarën në jetën tuaj. Mos harroni mëshirat përmes të cilave Perëndia ju ka shoqëruar në të shkuarën. Mos harroni dorën e Perëndisë që në mënyrë të mbinatyrshme ka punuar në ju dhe përmes jush në të shkuarën. Mos harroni se ku keni qenë dhe se ku jeni sot. Mos harroni. Arsyeja pse Perëndia thot mos harroni, mos harroni, mos harroni është sepse veprimi i të kujtuarit na mbush ne me mirënjohje dhe me falënderime. Të kujtuarit e hirshmërisë së Perëndisë në të shkuarën gjithmonë na çon në të qenit njerëz falënderues dhe mirënjohës. Kjo është arsyeja pse Perëndia do që ne të mos harrojmë. Kjo është arsyeja sepse të kujtuarit sjell gjithmonë mirënjohje. Dhe Zoti ynë Jezu Krisht e dinte shumë mirë këtë tendencën tonë për të harruar. Dhe kjo është arsyeja pse ai themeloi darkën e Zotit si një mënyrë për të mos harruar, për të mos harruar atë sakrificë kolosale që ai bëri në atë kryq, për të mos harruar atë çmim të jashtëzakonshëm që ai pagoi për shpëtimin tuaj dhe shpëtimin tim, për të mos harruar aktin e tij të hirshëm të dhënies së vetvetes që ne të mund të jemi të falur. Tani sigurisht rreziku i të pasurit vazhdimisht këto shërbesa, si të jenë rituale, thjesht si zakone, rreziku është se ato bëhen rituale të rregullta dhe ju e harroni domethënien e tyre. Në fakt, rreziku i ruajtjes së simbolizmit dhe i humbjes së domethënies ishte pikërisht problemi i kishës së Korintit. Edhe sot, kjo kujtesë e madhe e asaj sakrifice kolosale të Zotit ton Jezu Krisht në kryq, keq përdoret dhe abuzohet në disa kultura të ndryshme. Disa e kanë kthyer atë në një ngjarje të zymt, disa të tjerë e kanë kthyer atë në një kërkesë institucionale që faktikisht njerëzit besojnë se ata janë të shpëtuar pasi ata janë kunguar. Kungimi nuk mund t'ju shpëtojë ju. Jezusi ju shpëton ju dhe ju kujtoni vdekjen e tij dhe ringjalljen kur merrni pjesë në darkën e Zotit. Disa të tjerë ende e praktikojnë këtë. Në shumë pak raste, këtu tek 1 Korintasve 11 hapni Biblën nëse nuk e keni hapur. Pali korrigjon kaq shumë nga keqkuptimet, nga keqkuptimet që duhet të korrigjohen në kohën tonë. Ky është një festim shumë i bukur, një pasurim i vërtet frymëror dhe jo një kohë për privilegje egoiste. Në rastin e Korintasve, ata e kthejnë këtë në një kohë për të turpëruar të krishterët e varfër. Dhe faktikisht ajo u kthye në një kohë për të skandalizuar kishën e Jezus Krishtit në sytë një bote jo besimtare. Dhe gjatë korrigjimit të tyre, Pali u dha atyre tre gjëra. Para së gjithash, Pali po thotë që të mos e korruptonin më tryezën e Zotit. Së dyti, ai tha, kuptoni qëllimin e kësaj tryeze, kuptoni se me çfarë ka të bëjë ajo vërtet, dhe së treti ai po thotë se ka një mënyrë të drejtë dhe një të gabuar për të festuar tryezën e Zotit. Le t'i shohim këto gjëra shumë shpejt, para së gjithash ai tha të mos e korruptojmë atë, si po e korruptonin këta Korintas tryezën e Zotit. Le të shohim vargun 18. Ata nuk mund të binin dakord për asgjë. Dua të them, ata debatonin absolutisht për të gjitha çështjet. Atyre u pëlqenin dasit që kishin në kish. Këtyre Korintasve u pëlqente të krijonin ndarje dhe debate dhe zënka. Këta Korintas, e cili prej tyre ishte i dashuruar me opinionin e tij, dhe ata nuk ishin duke dëgjuar asgjë tjetër. Në vend që të kërkonin të shërbenin njëri tjetrit, ata kërkonin mundësi që të krijonin trazira. Disa do ta shohim vargun 19, si të jetë një varg shumë shqetësues. Le ta shohim së bashku, ju lutem.
Ajo që pali po thotë këtu është se Perëndia përdor të krishterët e pashoqërueshëm. Perëndia i përdori këta të krishterë mishëror dhe përçarës për të pastruar të krishterët e drejtë. Madje edhe këta, njerëz grindavec të pashoqërueshëm përçarës, Perëndia i përdori ata për të na pastruar ne dhe për të na shenjtëruar ne. Mos harroni, falenderojeni Perëndin për këta njerëz. Unë e di se kjo është e vështirë të gëlltitet. Më dëgjoni, më besoni mua. E di nga përvoja ime se është e vështirë të gëlltitet. Por nuk mund të ketë asnjë dyshim që apostulli Paul po thotë se këta njerëz të rrëmbyer nuk janë thjesht grindavec, por ata mund të jenë dhe shkatërrues. Dhe kjo është arsyeja pse ne vërtet nuk duhet t'i durojmë ata për një kohë të gjatë. Bibla na thot me qartësi se çfarë duhet të bëjmë me njerëz të tillë. Tek Titi kapitulli 3:10-11, Bibla thot: "Shmangu nga njeriu sektar, mbasi ta kesh shortuar një herë e dy herë, duke ditur se një i tillë është çoroditur dhe mëkaton, duke dënuar vetveten." Në kishën korintase, këta njerëz përçarës janë duke vepruar madje edhe në tryezën e Zotit. Lexoni vargun 20. Pali thot se kjo nuk mund të quhet më tryeza e Zotit. Mos e dhënë Zoti që kjo të ndodhë këtu. Ata bënin ceremonin, por jo festimet për të. Ata kishin form, por nuk kishin përmbajtje. Dhe Krishti nuk kishte pjesë në këto shërbesa. Pse? Sepse në zemrat e tyre, ata nuk kishin dashuri për njëri tjetrin. Mos e dhënë Zoti. Ata mund të kishin folur për dashurin, oh, ata ndoshta këndonin për dashurin dhe kishin lexuar për dashurin, por zemrat e tyre ishin të forta sigur. Pali do të flasë edhe më shumë për dashurin në kapitullin 13, kur ne të flasim për të. Ata kishin kaj shumë krenari dhe egoizm në zemrat e tyre, sa që ecja e tyre nuk përputhej me fjalit e tyre, dhe kjo është arsyeja pse së dyti, ata duhej të kuptonin edhe një herë se me çfarë kishte të bënte. Tryeza e Zotit, lexoni vargjet 23 deri në 26. Sepse unë mora nga Zoti atë që ju transmetova dhe juve. Pali po thot këtu se ky nuk është opinioni i Palit, këto nuk janë idet e Palit, këto nuk janë mendimet e Palit. Pali është thjesht duke përforcuar të vërtetën e Perëndis. Ai është thjesht duke përforcuar zbulesën e Perëndis dhe këtë gjë duhet të bëjmë edhe ne. Çfarë është ajo? Që në mes të tradhtisë Perëndia bërë një gjë të mahnitshme, që në mes të së keqes e ligësisë së botës, Perëndia vendosi të mirën e tij, që në mes të ligësisë së Satanit, Perëndia mbolli shenjtërin, që në mes të mosmirënjohjes dhe lakmisë, Perëndia vendosi bujarin dhe vetë sakrifikimin, që në mes të të marrit e të të rrëmbyerit, Perëndia vendosi dhënien e birit të tij të vetëm lindur. Edhe në mes të përçarjes dhe të ndarjes dhe të egoizmit së korintasve, tryeza e Zotit qëndroi si një simbol i faljes dhe i ripërtëritjes. Më lejonit ju bëj një përshkrim të shpejt. Për ta kuptuar plotësisht se me çfarë ka të bëjë darka e Zotit, ju duhet të kuptoni mirë Pashkën. Dëgjoni, Pashka festohej nga njerëzit e Perëndis për të kujtuar veprën e hirshme të Perëndis që i çliroi ata nga skllavëria e Egjiptit. Dhe kjo është arsyeja pse ju duhet të kuptoni se fakti i Pashkës e gjeti përmbushjen e tij përfundimtare në qengjin e Perëndis, i cili na ka çliruar ne nga skllavëria e mëkatit dhe e Satanit. Mund të thoni amen. Vetë Pashka ishte një tregues. Cila është vlera e një treguesi? Treguesi thotë, shko në këtë rrugë. Ja se çfarë është vërtet një tregues. Dhe miqtë mi, kjo është edhe domethënia e fjalëve gjë e shenjtë. Fjalët gjë e shenjtë janë një shenjë, shko në këtë rrugë. Nuk ka asgjë të shenjtë tek shenja e pagëzimit, nuk ka asgjë të shenjtë në lidhje me darkën e Zotit. Ajo thotë, shko në këtë rrugë. Ajo ju çon për te vetes së saj. Kjo është ajo që quhet gjë e shenjtë. Dhe vakti i Pashkës e gjeti përmbushjen e tij përfundimtare në kryqin e Jezu Krishtit. Pashka ishte një tregues, ishte një shenjë për tek kryqi. Pashka ishte hija që bën te kryqi i Jezus Krishtit. Pashka e gjeti kuptimin e saj të vërtet në kryqin e Jezusit. A mund të thoni amen? Dhe shenjtorët e testamentit të vjetër që ishin të shpëtuar, ata ishin të shpëtuar duke pritur me padurim
kryqin. Madje ashtu si thot Biblia se Abrahami pa ditën e Krishtit dhe u gëzua 2000 vite për para Krishtit, a i e priste me padurim atë dit, pikërisht si në kohën e testamentit të ri, ne kthem kokën pas të kryqi dhe jemi të shpëtuar. Kryqi është fokusi, kryqi është qëndra. Ne jemi larguar shumë nga hija, ne jemi larguar shumë nga tabloja, tani ne kemi kryqin. Vetëm përmes kryqit të Jezus Krishtit, kushdo qoftë në botë, kushdo, pavarësisht prej ardhjes etnike, apo pavarësisht se nga cili vend i botës vjen, vetëm përmes kryqit të Jezus Krishtit, do të arriti shpëtoj dënimit të ferit. Dhe kjo është arsyeja pse Jezus i tha, bëni këtë në përkujtimin tim. Kjo nuk është një tryezë kishe, kjo është tryezë e Jezusit. Bëni këtë në përkujtimin tim. Mos harroni atë që unë kam bërë për ju. Mos harroni sakrificën. Dhe jo thjesht të shkoni për inerci. Mos harroni dhe përkujtoni momentin e agonisë në atë kryq, kur ai mbarti mëkatin tuaj dhe mëkatin tim në trupin e tij të pamëkat, mos harroni dhe përkujtoni atë moment të dhimbjes së papërshkrueshme të ndarjes nga Ati, e cila ndodhi për herë të parë përpara përjetësisë për shkak të mëkatit tuaj që ai e mbarti mbi shpatullat e tij. Mos harroni të përjetoni se si ishte për të që biri i Perëndisë i pastër i pamëkat i shenjtë të mbarte mëkatin tënd. Mëkatin tim. Unë dëshiroj të ilustroj diçka në lidhje me tryezën e Zotit dhe shpresoj që kjo të shpjegoj atë që Pali është duke thënë këtu. Pikërisht herën e parë, pothuajse 40 vite më parë nga sot, ne ishim duke vizituar Londrën, qytetin e Londrës, dhe na dhanë tre harta. Ne morëm një hartë të qytetit, ne morëm një hartë të nën tokës, të metros, dhe pastaj morëm edhe një hartë autostradave, ata kishin H1, H2, e kështu me radhë, tre harta. Dhe këto harta ishin reale vetëm se cila më vete, se cila prej tyre nuk ju jepte një pamje të plot. Për të pasur një pamje të plot, ju duhet i vendosni të treja ato harta mbi njëra tjetrën. Por kjo gjë të ngatron shumë, do të bëhej një mishmash i vërtet dhe në fund ju nuk do të kuptoni asgjë, do të ishte shumë ngatruar. Dhe kjo është arsyeja pse një besimtar duhet të kuptoj të treja ato harta. Në të njëjtën mënyrë, këto tre fjalë përshkruajnë vdekjen e Krishtit në kryq. E para, shpengimi. A mund ta thoni me mua? Shpengimi. Pastaj është pajtimi. Pajtimi. Dhe drejtësia. Drejtësia. Se cila nga këto tre fjalë është si tre hartat e Londrës. Ato janë të sakta dhe korekte, kur qëndrojnë më vete. Por, me qëllimin për t'i kuptuar, sidomos për ata që mund të jenë të rinjë në Zotin, të rinjë në njohurin e tyre mbi Krishtin, për ta kuptuar këtë, ju duhet të kuptoni se nëse përpiqeni t'i vendosni të treja hartat së bashku, të treja këto fjalë mund të jenë të ngatruara. Dhe kjo është arsyeja pse tryeza e Zotit na ndihmon të ndajmë se cilin prej këtyre tre fjaleve, se cilin prej këtyre tre koncepteve, se cilin prej këtyre tre të vërtetave. Kjo në ndihmon të ndajmë ato në vargun 26, tryeza e Zotit, kur ju vini në të, ju shpalli vdekjen e Krishtit në të shkuarën. Kështu ju përkujtoni të shkuarën, ju shpallni vdekjen. Mos harroni vdekjen e ti në kryq. Por së dyti, ju kujtoni të tashmen, kujtoni premtimet e tashme të fuqizimit. Jezus i premtoi se do të na fuqizonte ne për të bërë këtë jetë, cila do qofshin problemet tuaja, dhe të gjithë kemi probleme, pavarësisht se çfarë vështirësisht jeni duke kaluar, pavarësisht se zhdhibje po përjetoni, mos harroni premtimin e ti për forcë dhe fuqi për të jetuar për të sot. Kjo është e tashmja, por gjithashtu është një kujtesë për të ardhmen. Këto janë tre gjërat. Ju duhet të kujtoni të ardhmen. Do të vijë dita dhe ndoshta më shpejt nga sa ju mendoni dhe ndoshta shumë më shpejt nga sa mendojmë ne. Do të vijë dita kur Zoti do të drejtoj mbi tryezën e ti në darkën e martesës e qengjit, ku të gjithë besimtarët do të jenë të mbledhur së bashku. Mos e korruptoni tryezën e Zotit. Së dyti ai tha, që të kuptojmë domethënien e saj të vërtetë. Dhe së treti,
Dhe më e rëndësishmja është në vargjet 27 deri në 34, ai na thot se si ti qasemi tryezës së Zotit, përse unë them më e rëndësishmja, për shkak se pjesa më e madhe prej jush këtu dhe atyre që na shohin në televizion në barbotën pikërisht tani, drejt për drejt janë në këtë kategori, në kategorinë e tretë këtu. Qasja në tryezën e Zotit. Dhe mënyra se si e bëjmë këtë është shumë e rëndësishme, sepse është shumë e rëndësishme të dim mënyrën e duhur për t'ju qasur tryezës së Zotit, dhe unë do t'ju them që ju kur s'duhet t'i qaseni rastësisht. Kushdo që merr pjesë në tryezën e Zotit kjo gjë deri nga këto vargje, në një mënyrë të padenjë, do të jetë fajtor që ka mëkatuar kundër trupit dhe gjakut të Zotit. Çfarë është një mënyrë e padenjë? Çfarë do thotë kjo? Çfarë është një mënyrë e padenjë? Tani ka disa mënyra në të cilat ju mund të vini në tryezën e Zotit në një mënyrë të padenjë. Dëgjoni me vëmendje. Të ardhurit në tryezë thjesht si zakon, duke marr pjesë në tryezën e Zotit thjesht si një zakon, pa e përfshir mendjen tuaj, pa e përfshir zemrën tuaj gjatë procesit të kësaj pjesëmarrje. Së dyti, një mënyrë e padenjë është kur ju i trajtoni elementët si të shenjtë në vetvete. Jo atë ku ata drejtojnë, por atë që ata përfaqësojnë. Mënyra e tretë, e cila është, besoj unë, ajo që lidhet jo për 99% nga ne, por për 100% nga ne, përfshirë edhe pastorin tuaj. Mënyra e tretë, pjesëmarrja në tryezën e Zotit në një mënyrë të padenjë, është ardhurit në të me mëkatet të parrëfyera. Me mëkatet të parrëfyera. Kur ju vini dhe merrni pjesë në tryezën e Zotit në çdo kish, duke mbajtur hidhësi dhe urrejtje dhe zemërim dhe duke jetuar qëllimisht në mosbindje, dhe pastaj vini në tryezën e Zotit pa i rrëfyer këto dhe pa u penduar për to, kjo është një mënyrë e padenjë. Kur ne vim në tryezën e Zotit pa pasur as pak dashuri për Perëndin dhe as pak dashuri për njëri tjetrin, po mëkatojmë kundër Perëndis. Dhe kështu kur u shkoj në tryezën e Zotit me një mëkat të parrëfyer në zemrën time, unë nuk jam duke çnderuar bukën dhe verën, unë jam duke çnderuar vetë Zotin, Jezu Krisht. Unë jam duke çnderuar Zotin, sakrifica e të cilit është e përfaqësuar me këta element të bukës dhe verës. Më kuptoni drejt, ju lutem. Marrja në një mënyrë të padenjë, jo domosdoshmërisht, e çnderon ceremoninë e këtij rituali, ajo çnderon sakrificën e Jezu Krishtit në kryq. Kështu, cila është mënyra e duhur për të marrë pjesë në tryezën e Zotit? Mirë, unë jam i kënaqur që pyetët, sepse fjala e Perëndisë ka përgjigjen, jo unë. Shqyrtoni veten tuaj para se ju të hani dhe të pini. Shoshisni dëshirat tuaja të gabuara, shoshisni qëndrimet tuaja të gabuara, shoshisni motivet e gabuara, shoshisni ndonjë mëkat në mendime, në fjalë apo në veprime. Bëjni vetes tuaj pyetjet: a kam lënduar unë dikë? A i kam bërë hile unë qëllimisht dikujt? A i kam bërë hile Perëndis në të dhjetën dhe në ofertën për të? A kam mbajtur mos falje në zemrën time kundër dikujt? A kam unë hidhësi në zemrën time kundër dikujt? A jam unë besnik ndaj bashortesime? Apo a jam i mbushur me krenari dhe po kërkoj nder për veten time? Shqyrtojeni veten tuaj, thot apostulli, pa rrëfeni, pendohuni para se ju të merrni pjesë. Vetëm rrëfimi dhe pendesa na kualifikojnë ne për të ardhur në tryezën e Zotit në një mënyrë të denjë dhe jo në një mënyrë të padenjë. Dhe kjo është arsyeja pse tryeza e Zotit është vetëm për besimtarët. Vargu 30, lexojeni me kujdes, në nënvizojeni atë në Biblën tuaj. Nëse një person vazhdimisht vjen në tryezën e Zotit pa u rrëfyer dhe pa u penduar, kjo gjë nuk sjell vetëm pasoja frymërore, mund të sjell edhe pasoja fizike. Disa njerëz faktikisht vdiqen si pasojë e qasjes në tryezën e Zotit në një mënyrë të padenjë. Kjo është ajo që ai thot këtu. Anania dhe Safira, veprat e apostujve, kapitulli 5, ata ishin besimtar. Por deri diku në zemrën e tyre, ata zgjodhën të gënjejnë frymën e shenjtë, të gënjejnë në kishën e Jezus Krishtit dhe vdiqen të dy ata. Nëse ne nuk e gjykojmë veten tonë, nëse ne nuk e shqyrtojmë veten tonë, nëse ne nuk i rrëfejmë mëkatet tona, nëse ne
nuk kërkojmë faljen e ti, ne e zbulojmë veten tonë para gjykimit të Perëndis dhe të të tjerëve. Perëndia nuk po kërkon për sosmëri. A mund ta thoni këtë me mua? Perëndia nuk po kërkon për sosmëri. Ai e di se kjo do të ndodh vetëm kur ne të jemi me të në qiell. Davidi, Bibla thot për Davidin se ai ishte një njeri sipas zemrës së Perëndis. Ju e dini se Davidi nuk ishte i përsosur apo jo? Por ai dinte si të pendohej. Sa herë që ai ndjente një dënim, ai pendohej për mëkatin e tij. Ai nuk përpiqet ta justifikonte mëkatin, nuk përpiqet ta arsyetonte atë, ai thjesht vajtonte për të. Miqtë e mi të dashur, po ju lutem juve sot. Unë po ju lutem juve sot. Që ju të kuptoni se me çfarë ka të bëjë trueza e Zotit. Kur ju vini në truezën e Zotit pa bërë një shqyrtim dhe pa bërë një gjykim të vetes suaj dhe pa u penduar. Kur ju vini në truezën e Zotit thjesht si një zakon apo si një ritual, kjo është thjesht mënyra se si ne i kemi bërë gjërat dhe kjo është mënyra e dur për të bërë. Ju po shkoni drejt rrezikut të gjykimit të një besimtari. Dhe unë nuk e di se si do të shkojë kjo gjë.